Juve. Po, i kam do fotografi unë bashkë me Gani Gecin. Një tjetra, se kjo më duket është ajo e shiture. Gani Geci s'është tash në politike, o jem kundërshtar në politikë. Po, atë rrugëtimin që kemi pas bashkë, pa dyshim ka qenë edhe i mirë dhe i fuqishëm dhe ka qenë diçka që... Cili je ti këtu, gjeneral? Urdhno? Cili je ti? A që aty kërë letë është mi qeti, që aty. Në mes, në mes, është Agimi, Xhevahiri, Gania dhe Haxhia, aty. Haxhia është ai përmas, a? Qaj përmas, po. E ku jeni këtu, domethënë pas e keni krye aksionin? Na masi, ja, masi e kemi krye aksionin, na e kemi pas si obligative me najtë tretë bashkë deri dikur mas dite. Çka të qoftë që të ndodhë, se atëherë ka në mendësinë e gjithsecilit prej nesh që nuk mesin shumë gjona pa i zbulu serbi, pa i zbulu domethonë hetusit e tyne, kështu që kemi najt kohë të gjatë bashkë, edhe na ka ndihmu edhe rrethi tjetër, po kemi kalu mirë. Shumë njerëz që jemi konë me ta, na kanë, pothuajse na kanë diktue, edhe kanë ditë që nga kush u krye aksioni, po nuk kanë fol edhe na i kanë qëndru besnik atyne sekreteve tona. Se na kanë thonë njerëz, na kanë thonë njerëz jo keni kry, bashkë moshatarët tonë, se na kanë pa dhe lëvizjet, ato veç kush s'ka dasht, kush s'ka dasht me fol ose me kuptu kurgjo. Po një foto tjetër domethonë që e keni, që e qitë regjia që kjo foto? Këto kemi që shku në Shqipëri, mas nja 2 muj dite, kemi nejt nja 2-3 javë. Edhe jemi kthy, Gania u ka shku me këtë Agimin në Gjermani, unë jam kthy. Këto janë me sa di unë do qytetarë të Skenderajt, prapë është një i Llaushës atje që ju ka vra vllau para 2 mujve që u kry aksioni jonë, Sami Baba, ky është vllai i tina, vllai i dëshmorit në Skenderaj që vra, dhe janë një profesor Xhafer Murtezaj, Nasuf Murtezi, Fadil Tahiri, nashta një tjetër s'pe njoh. Kryesore jeni pas sulmit të, domethonë pas 2 muj pas një... Dikun pas 2-3 mujve, kemi shku në Shqipëri edhe pak, më koordinu është ashta me morë në armatim edhe Me ish presidentin Hashim Thaçi, a të ka ra me u taku gjatë luftës? Gjatë luftës, me krejt, çka kanë qenë pjesë ilegales. Pej Adem Jasharit deri te ushtari ma i thjeshtë, jam taku, ose kanë ardhur nëpër odën time, ose kam shku në të ta, domethonë nuk ka gati njeri ilegales që se kemi njoft, që se kemi taku. Po me ish presidentin Thaçi, a munesh me nda naj moment gjatë luftës takimit bashkë me ta? Ka qenë, domethonë, ai vazhdimisht ka lëviz, ka lëviz, ai nuk ka qenë veç i Drenicës, po ka qenë i krejt koordinime, në Rahovec, në Rahovec e kom taku ato, Kadri Veselin, Rexhep Selimin, edhe na kanë pas kërku ndihmë, pjesë e Rahovec dikun ditën e dyta, tretën, tash nuk jam shumë i sigurt, edhe ato jemi taku në vijën e frontit, po atëherë veç kishin pas lëviz, kishin përparu forcat serbe bukur shumë, edhe ka qenë jo e lehtë mu ballafaqu me gjithat forcë policisë dhe të ushtrisë serbe, mirë po kanë qenë edhe kanë dhënë gjithë mundin mu organizu edhe me qëndru aq sa kemi mujtë, aq sa kemi, me thonë, dikun tanë ditën kam qëndru atje. Po menoj, ish presidenti Hashim Thaçi me komandon legjendar Adem Jashari? A ka pos, a janë taku dhe çfarë që kanë qenë? Ata janë taku, po unë, domethonë, nuk kam qenë kur janë taku ata. Janë taku, sigurisht kanë qenë edhe ndër nismëtarë të ata. Domethonë, ka qenë pjesë e celulat para edhe Hashimi. Dikon 92-ën, po më duket e kanë kry ata aksionin në Drenakan, në Runik. Në Runik, po, e 93-ën e kanë kry aksionin në Drenas. Kush kanë qenë bashkë me ish presidentin? E di që ka qenë Sami Lushtaku, e di që ka qenë Hashim Thaçi, kanë qenë Fadil Kodra, këta Jakup Nura, Nuradin Lushtaku, edhe ka në Drenas ka qenë prej tyne edhe Ramiz Lladrovci, me sa di unë. E në Skeneraj tash në 92-ën, domethonë, tash, a ka qenë aksioni joni parë, para këtyne në Runik, a i këtyne nuk e di, tash, po më duket, Ky në Skenderaj ka qenë ma herët. Juvi? Po, po 93-ën, tash në Drenas e kanë bon këta edhe një, na s'jemi konë pjesë e asaj, se domethonë, nuk është konë e thonë me shku, gjithsecili me po konë pjesë, po me i ru, me i ru edhe njerëz, se kanë mujtë mu ballafaqu me, me mm. të shtena prej dy anëve dhe me mm. pas me fatalitet edhe prej anës tonë, po lufta guerile ka qenë prej anës tonë gjithherë e suksesshme, edhe s'kemi pas pasoja, domethonë, në asnjë aksion. Kur e kanë kry këta në Drenas një mm. aksion, e janë çu një kolaboracionist ndash ka thunë, ndash bashkëpunëtor i Serbisë, shqiptar, edhe ka deklaru përmes mediave të informimit që e kanë kry grupi i Prekazit, në krye me Adem Jasharin, edhe kanë kalu që sa e din vretin, po, e tash na p'i vrem me Ganiun ato në Skenderaj, e kemi përcjell, e u hip në autobus, ka shku për Drenas, jemi shku, e kemi marrë me kerr Sami Lushtakun.